Janë vendosur në zbatim masat e reja anti-Covid për punojësit e administratave, supermarketeve dhe qendrave tregtare, të cilët nuk do të lejoheshin në punë pa certifikatën e vaksinimit. Duket se këto masat e reja kanë dhënë rezultat duke rritur numrin e të vaksinuarve. Për të perëndaluar për hapjen e COVID-19 nga data 4 janar, punojësit e administratës publike, por jo vetëm, Komiteti Teknik i Ekspertëve ka vendosur në zbatim vaksinimin e detyrueshëm. Punojësit mund të paraqiten me certifikat shërimi të vlefshëm për 6 muaj të fundit në të kundër test PCR. Sipas shefes së epidemiologjisë Leta Hila, urdhri i vendosur ka dhënë rezultat pasi është rritur numri të vaksinuarve. Ka dhënë efekte të veta, kjo shikohet edhe në shifrat rritëse të vaksinimit për Elbasanin. Shifrat kanë arritur 200, 210, 220, që është shifre relativisht e pranueshme. Në raportime ditore që bën çdo qendër shëndetësore, fshat, qytet. Ndërkohë, grumbullimet dhe festat e fund vitit kanë sjellë shifra rekord rasteve pozitive. Këtë e pohon edhe shefja epidemiologjisë, e cila shprehet se vetëm 2 ditë më parë kanë rezultuar 130 raste. Ka krijuar një kaos të vërtet në sektorin e shëndetësisë, duke filluar jo vetëm si sektor primar që jemi ne, po edhe në shërbimin e urgjencave spitalore dhe shtrimeve në spital. Kemi arritur një shifër rekord pozitivitetesh që para 2 ditësh mbi 130 raste. Megjithëse në ditët e fundit janë përhapur edhe virozat gripale, të shumtë janë qytetarët që janë paraqitur të shqetësuar tek mjeku i familjes prej simptomëve të ngjashme me COVID, ndonëse kanë rezultuar negativ.